mendon se është cilësuar se Kosova ka shënuar përparim, SBA-ja ka kërkuar që të ketë më shumë bashkëpunim me të gjithë aktorët në luftimin e korrupsionit. Lëvizja fol në kuadër të javës kundër korrupsionit, ka mbajtur takim me ambasadorin e SBA-s në Kosovë, Jeffrey Hovenier. Ambasadori amerikan ka thënë se luftimi i korrupsionit është proces i vazhdueshëm, ku edhe shoqëria civile ka rolin e saj. Is not a one-off, it is a process, it takes a period of time. Lufta kundër korrupsionit nuk është një herë, por është një proces që është afaqat dhe kërkon partneritet me të gjithë hisedarve, shoqërisë civile, sepse duhet të keni qeverinë, shoqërinë civile, gazetarët, sektorin privat, të gjithë bashkë. Nga një herë shohim që qeverit janë skeptike për rolin që shoqëria civile mund ta luajë si partner në luftën kundër korrupsionit dhe për të kërkuar llogari aktorëve të korruptuar, si dhe për të përforcuar aftësitë e shoqërisë për ekspozimin e veprave të korrupsionit. Hovenier ka thënë se gjyqtarët dhe prokurorët duhet të kryjnë punën e tyre të pandikuar. Has real progress been made? A është arritur përparim me mbështetje të shoqërisë civile që t'ju kërkojmë llogari institucioneve? Po, natyrisht se ka pasur, kjo është një çështje shumë e rëndësishme dhe mendoj që të gjithë duhet ta pranojmë se qytetarët presin më shumë nga qeveritë e tyre. Ne, populli, presim që institucionet të na shërbejnë neve dhe jo që të marrin nga ne. Që prokurorimi të bëhet në mënyrë transparente, presim që gjyqtarët, prokurorët dhe mbrojtësit të kryejnë punën e tyre dhe të mos ndikohen në mënyra të padobishme. And we lay out what we the people expect and want. Të hënën ka nisur java kundër korrupsionit të organizuar nga 6 organizata të shoqërisë civile, me qëllim të rritjes së transparencës dhe llogaridhënies për luftimin e kësaj dukurie.